Me mu ka qenë Aslan Slavniku, do të edhe me grupin ton, ko kemi najtë ma vonë, gjithmonë del Aslani që ka qenë i pare, ka qenë edhe i ngarkuar për grupin ton. Po. Aja s'falet kur, do të nuk falet kur, nuk ja falë poplë atë, poplës duhet një falë. Natyrisht nuk ja falë më ashtë si akt, si dhunë, por qëtë hakmerë me nuk e kemi mëndu asë njerë. Po pëndesë farët nuk këmë po, këmë po në ashtë qatë ndjenin e dikuj që e ka brejt, ishka mrena që nuk këmë njerë, po... Qësh kënë e ki vrejt? Cilin prej të në e ki vrejt? Ta zonë që atë vjetrin, atë që s'pjatë jemën, atë që më thëjke shikur gjallin temë, ta po më duke, ta di... Ta zonë, ishte një... Kisha përshtipin që një njerë i mirë, kisha përshtipin. Nga theksi, a mund që me kuptu prej cili trajeras? Pak, falim edhe realisht ajo zonë, komplet në kemë theks njëtë, mëse i Mitrovicës dikon mund këtë qenë. Kur e këthen kohën propa, që ka mëndon që ka qenë motivi të në? Pse e kanë bo? Pse kanë ngrit dorë mbi një shqiptari cili kur gjo ma shumë se sa republikë që i kisha mira dhe ati? Po, e këtash këtu, këtu është këtë esenca, dhe tëtë, jënë do që ata që ata jënë hi, edhe jënë metë në ta, edhe kanë pas edhe qëllim me rujtë u Kostavinë, kanë mëndu që dohet me rujtë, edhe për privilegjët të tyre ndoshta, por edhe kanë mëndu ashtën, që ose e kanë pas vetëm se dohet me rujtë privilegjët të tyre, dhe tëtë, tërë për qoftë, që ose ka në janë që ka mëndu se është mirë, të e krytë të tyren, nështë është pak me lejet në ndjenë, por të tëtë është e paspjegushme me torturu një djallë të ri, të zomë, o në isha mosh 23 vjetë, së pishpun, 23 katra gati, po i kemi pas ato shumicën në nëmët vjeqarët të të mëtë, i klasën e 4 të gjimnazit, ose të tretën, po. Të tëtë edhe nda e tyre me ushtru dhunë, Cili ka qenë udbashi shqiptar ma brutal? Dhe tëtë, mu ka qenë Aslan Slavniku, dhe tëtë edhe me grupin tonë, ko kemi najtë ma vonë, gjithmonë del Aslani që ka qenë i pare, ka qenë edhe i ngarkuar për grupin tonë. Po, Stërë Ramadan Gashi, a i interesu me ditë kush është Aslan Slavniku? Realisht ju, dhe tëtë nuk e di, dikush të është ka qenë i Lipjanit, dikush i Gjilanit, kur kemi dalë për i burgu, ka qenë kërëshef në Pej, e di, pa të më shkuna për e Skenderaj, me vizitua Lilajqin, kur dulë për i burgu dhe... Ju arrestun? Ka u këthym në arrestun, ishëm 4 vetura, 5-16 vetë dhe aty një 2 vetë ose 3 prej neve i torturun dhe tani ma vonë. Jo, sepse i torturun ata pak thanë se kemi qenë në rogohë për pushime dhe ata e dishin ku kemi qenë, tani na të rëgumë, thamë, ju mërë kemi qenë vizitu Alilasin e kemi shokë burgu. Tani nalën dhunën, por të tëtë i dhunun një 2 apo 3 shokë tonët dhe tani ato e patë... Aslan Slavnikun e pave ti? Jo, nuk e pave, po e patë labë dikush që është kryshef Aslan Slavniku ato në pej. Njeri nga të burgosurit e kishtë takua Aslan Slavnikun pikrisht gjatë këture intervistave që jemi duke i realizu, e përmendi që o taku dhe që po ju ka rikujtu Aslan Slavniku pikrisht edhe mas një periude kohore ku kishtë vuaj të urdenimin. Me gjitha të, Aslan Slavniku ishte njëri u ma brutal, thatë, por a i interesun dhe njëherë ku është? Jo, realisht, dhe tëtë në akimi ditë që në pej që atërë këmpa ditë, atë që e ditë, asë mërë nuk jam të rësu dhe nuk, dhe tëtë, të ashtë mas lukëtë, kom dhe gjuë që nuk jetohen, të ashtë nuk e ditë, dhe tëtë shka ka ndohë me ta, po. A është, Zërigashi, e burni, po e thëmë në gjuhë, të cilën e në mësu me përdore që nuk e fërt e duhun, a është madhështi që një njeri që konë qatë shumë brutal në raport me ju, me mësë mu interesu për të? Sëpse dorën zamër me ma bo mu dikur që të dhunë, edhe me ditë që nesër, mas nesër, ka qenë pa drejten e ti.
Pe pro, kisha provu me marve shkushoj, ku jetone. Ba, shqa, me dhe... ditë kën e ka fëmije, po mendoj që është natyrë njërzore, nuk o që e kisha po vequne, e kishim bërë se cili. Realisht, mendoj se familja është duhet jetë ndarë, dhe të të kanë faj familja pëse ka u babate. Mirë është me ditë kush janë, por realisht nuk jemi interesu dhe na kemi falë. Unë mendoj se na kemi falë, ne të Burgosit kemi falë atë torturë, për arsyrë se e kemi ditë qëllimin për shka jemi ra. Po jo krejt, nuk është, keni falë krejt. Realizu, do të kemi falë në kuptimin, nuk jemi marë me ta me ju bo hakmarje, në qatë kuptim, me dalë tash, ta nëzohë ta rafi edhe onë, nëse mëj. Por ndryshe, aja s'falët kur? Tëtë nuk falët kur, nuk ja falë poplë atë, poplës duhet një falë. Natyrisht nuk ja falë mas ne, si akt, si dhunë. Por qëtë hakmerëmi nuk e kemi mëndu asë njerë. Qëtë hakmerëmi individualisht, në dajtërë.